Doktor Gjoni. Hajde, doktor Afrimi. Lum ai që ka lek, lum ai që ka men, lum ai që di të investoj. Ja është një mundësi shumë e mirë, si që tha dhe Afrimi, lum ai që ka lek për zonën ku ndodhemi. Jemi në Vardar, buz rrugët. Rruga që shkon nga Sukthi për Gjirit Lazit. Pse e themi ne këtë lum ai që ka men, lum ai që di të investoj? Sepse këtu kemi dy dylym tokë, e cila buz rrugë. Është buz rruge. Këtu mund të bësh çdo lloj biznesi. Pa ne po themi. Mundësi për servis, për kapanon, për lavazh, çdo lloj biznesi. Qa të doni ju mund të bëni. Çmimi është 110.000 euro. Janë dy dylim, është toka është pothuajse katrore, të jep mundësi me ndërtu në gjithë anët. Çdo gjë e kemi me dokumenta, pa diskutim. Pra, 110.000 euro. Edhe një herë, ritheksoj edhe një herë Gjoni, lum ai që ka lek, lum ai që ka men, lum ai që din të investoj. Lum ai që e blen këtë buzë rrugë. Sepse këtu bëhesh pronari për jetë. Ja pra, gjithë këtë tokë, jashtë, tregoj. Na ndiqni pak videon, na ndiqni videon.